Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Rishi Sunak nisi këtë të njëjtën një vizitë dyditore në Izrael, që synon të tregoj solidaritetin e vendit të tij me Izraelin. Në nisje të vizitës së tij, Sunak tha se sulmet e 7 tetorit të grupit militant palestinez Hamas ishin akte të tmerrshme terrorizmi, ndërsa përsëriti se Mbretëria e Bashkuar qëndron me Izraelin. Gjatë ditës Sunak u takua me kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe presidentin Isaac Herzog, e më pas do të udhëtojë në qytete të tjera të Izraelit. Mbretëria e Bashkuar po kërkon që të hapet pika kufitare në Rafah, që lidh rripin e Gazës me Egjiptin për të lejuar që ndihma humanitare të shkojë në këtë territor. Pas vizitës së presidentit amerikan Joe Biden të mërkurën, Izraeli tha se ka rënë dakord që të lejojë dërgimin e ndihmës së kufizuar humanitare në Gaza, ndërkaq që Biden tha se Egjipti ka rënë dakord që të hap pikën kufitare për kalimin e deri 20 kamionëve me ndihmë.